Juli dhe Romeo vazhdojnë të përfshihen në debate të ashpra, duke shkëmbyer akuza dhe fjalë të forta. Ndërsa tensioni rritet, duket se ata të dy nuk e kanë ndërmend të pushojnë dhe vazhdojnë të debatojnë pa mëshirë njëri me tjetrin. Atmosfera në shtëpinë e Big Brother VIP po bëhet gjithnjë e ngarkuar dhe emocionueshme për shikuesit. Juli tregohet i paaftë të ndikohet nga tensioni dhe kërcënimet e Romeos. A i del për balë Romeos si një burr i vendosur dhe nuk e mbyll gojën për para fjalve të ti. Në vend që të kapituloj, Juli vendosurisht përballet me Romeon duke treguar se ai ka karakter dhe guxim të mbrojë pikpamjet dhe qëndrimin e tij. Ky konflikt i vazhdueshëm mes Romeos dhe Julit tregon se banorët e shtëpisë janë të përfshirë në një grindje intensiv, duke rritur emocionet dhe intrigën për shikuesit. Në këtë atmosferë të ngarkuar, pritet të ketë ndryshime në marrëdhëniet midis tyre dhe ndoshta në dinamikën e përgjithshme të shtëpisë. Shikuesit do të presin me padurim për të parë se si do të evoluojë kjo situatë dhe se çfarë do të sjellë për të ardhmen e marrëdhënies midis Romeos dhe Julit në shtëpinë e Big Brother VIP.